dhe nxënësit e dijes. Aspirata më e lartë në kërkimin e dijes është dija që mbart Kur'ani dhe Suneti. Kuptimi i asaj që ka dashur të thotë Allahu dhe i dërguar i ti në to, si dhe njohja e kufive të Allahut për gjërat jetësore. Aspirata më e keqe e një nxënësi dijeje është të shqetësohet vetëm me çështjet rralla, të cilat nuk kanë asnjë anë praktike dhe i përkasin imagjinatës. E njashme është gjendja edhe për atë që prokupohet me njohje në mendimeve të ndryshme dhe nuk ka përqëllim gjetje në mendimit të sakt me styre. Të rral janë ata që mund përfitojnë prej dije së këtyre njerëzve. Aspirata më e lartë në fushën e dëshirave duhet jetë lidhja me dashurin për Allahun dhe ndjekje e vullnetit dhe urdëresave fetare të ti. Endërsa aspirata më ullët është të pajtojsh me fen aty ku t'i intereson një njeri i ti dhe adhuron Allahun, jo për atë që a i do prej i ti, por për të realizuar synimet e ti në përmjetë Zotit. I pari e do sinqerisht Allahun dhe qëllimi në Allahut, e ndërsa i dyti, vetë mëri duke kërkuar prej Allahut, dhe ndërko është i zbrazët nga jo që Allahu kërkon prej i ti. Djetarët e këqinjë ulen para portave të gjenetit dhe ftojnë në të me fjalë, ndërsa me veprimet e tyre nëzisin për në zjarë. Sa herë që ju e tyre u thot njerëzve e jani, veprimet e tyre thonë të kundërtën, mos i të gjoni ata. Nëse ajo që predikojnë është e sinqert, do të ishin të parët ata që do ta praktikonin. Ata unë gjajnë kala uzëve, por në të vërtet janë banditët që u presin rrugën njerëzve. Nëse vetëm Allahu është qëlimi ytë dhe pasuria jote, Të gjitha mirësit do të ndjekin nga pas dhe do të afrohen njëra pas tjetrës. Por nëse qëllimi i yt është vetëm të përfitosh prej tij, mirësia do të ndalet sepse çdo gjë është në duart e tij dhe i vjen pas vetëm atij. Mirësia është vetëm se vepra e tij. Nëse ti e arrin Allahun, pas ti e ke të sigurt mirësinë. Por nëse qëllimin në e ke te mirësia, Allahun nuk e ke për ta pasur pasaj. Nëse ke qenë nga ata që e njihnin Allahun dhe ndjeve knajqësine të qenurit pranë e më pas re pas kërkimit të mirësis, a i do të privoj për i saj si ndëshkim për ty. Kështu do humbasësh Allahun dhe bashkë me të do humbasësh edhe mirësin. Nën hien e qëtirimi të math Pas i profeti pa që a qofën bitë doli nga zgjede e armikut, u futë në arën e fitoreve. Në gjdo skaj të largët a i dërgoj u shtrit e ti fitimtare dhe fama e ti mori dhenë. Njerëzit për balti undan në tre grupe, besimtar, në pacje me të edhe të friksuar prej ti. Farën e durimit a i e mboli në arën e kështu pra, i duruar o Muhammed, ashtu si që bën durim të dërguarit e vendosur. Dhe degët e bimës nga kjo farë, shpejt filluan të tundin lule livande. A i hyrin mek, ashtu si as një tjetër më parë, e pas ti nuk do të hynë të kush më. Pranti që ndronin muhajgjirët dhe nësarët, që vetëm sytë u dukeshin. Sahabët vinin në radh njeri pas tjetërit, e njëtë që ndronin bikokat e tyre. Gjibrili gjithmonë në lëvizje në Allahut dhe profetit. Shejnë të rinë e këti qyteti, Allahu jalejoj në ato qaste vetëm profetit, pa që qovë në bitë të tashkelte, dhe askush tjetër para ti. Kur e mendon këtë ditë me ditën kur, mos besimtarët të turën komplot kundër teje o Muhammed, për të të mbajtur ty në pranga, për të të vrarë, ose për të të përzën nga shtëpia jote, meka. Dhe a i doli prej saj? Në gjithatë, tani a i po hynte në këtë qytet fitimtar, por kokullur, si shenjë respekti dhe nështrimi ndaj ati që i dhuroj këtë krenari, krenari e cila do t'i bënd të njerëzit t'imbanin kokat ngritur dhe mbretërit të krekosur. A i po hyndë në mekë si mbret fitimtar. Kabi ngriti Bilalin që t'hip të si për qabes, ndërko që kjo njeri dikur për t'u sprovuar të rigje zvarë në mezditën e nëzet në për rrugët shkretinore të mekës, e buzët e ti shqiptonin fjalet, një, vetëm një, A i duke thiru rezanin dhe fiset ju përgjigjen nga gjdo skaj. Grupe grupe filluon të hynë në fene Allahut, ndërko që më parë vinin një nga një. E kur profeti pa që e qovën për të në fronin e krenaris, nga ku nuk zbriti më kur, Kur profeti pa që a qovë bitë e plëtsoj fitoren, komunikoj mesajin e ti dhe qoj në vend amanetin, i erdi mesajin. Me dë vërtet që ne të kemi dhe ty o Muhammed fitore Qart, të qartë, që Allahu të të falë ty gjunahet të tua të kaluara dhe të ardhshme, të plotsoj mirësit e ti mbi ty dhe të të udhëzoj ty në rrugën e drejtë, edhe që Allahu të të japë ndihm të madhe pa kufi. Më pas erdi vula, kur të të vi ndihma e Allahut dhe qlirimi, dhe kur ti shohësh njerëzit të hyjnë turmë turmë në fenë Allahut. Engjëlli i Zotit erdhi te profeti paqja qof mbi të dhe i tha të zgjithë mes pavdeksisë në këtë botë dhe takimit me Zotin. Por profeti paqja qof mbi të zgjodhi të takojë Zotin e tij për të cilin aq shumë ishte i përmalluar. Gjeneti u zbukurua ditën ku shpirti i ti tij i bekuar do të hynte në të, ashtu si që nuk u zbukurohen as qytetet kur në to hynë mbretrit, nëse arshi i mëshiru esit u trondit nga vdekje e një prej shokve të ti, nga gëzimi dhe hareje që shpirti ti po njitë drejt kryu po nga ardhja e shpirtit më të mirë të kryesave. O ti njëri që nuk i përket fesë Muhamedit pa që aqof në bitë, o ti që nuk qëndronë para portës të ti, ditën e kiametit do të amsosh, se ku e ke vëndin. Ditën, kur të gjithat të fshehtat do të shqyrtohen. Këshilla O ti që më shtron vetën me dëshira, Iblisi u malkua dhe u largua nga vendi i krenaris, sepse nuk bëri një se të vetme për të cilën u urdhërua. Ademi doli prej gjenetit për një kafshat që hangri, Një njeri mund të jetoj duke u bindur Allahut për 60 vjet dhe kur i vjen vdekja, lë një amanet të pa drejt, duke i mbyllur punët me të dhe shkon për shkak të tij në zjarr. Ati që i prishet abdesi para se t'i jap selam, i tër namazë që ka falur deri në atë çast i shkon pa vlerë. Ati që e prish agjërimin, qoftë edhe pak para perëndimit të diellit, agjërimi i humbet pa vlerë. E kush vepron keq në fund të jetës, Me atë vepër, a i do të takohi zotin e ti. Nëse je plëmosh në këtë jetë, atë do të gjesht në jetën tjetër, por kopratësia dhe pangopsia nuk të lënë. Sa herë që se vapi ka ardhur të ti dhe ka qëndruar në portën tënde, portjeri do të mdoho shtave mbase e ka përzana atë. Si mund të shpëtosh me një besim të mangët, shpresë të tepruar, së mundje pa mjekime, pa vizita, me epshet të ndezura, me një mendjet fjetur, i shkujdesur, i dehur në verbri, i zhytur në pelgun e padijes, i paknachur me Zotin, i knachur me njerëzit, përmendje njerëzve tjep forës dhe mbëlsi, e ndërsa përmendje Zotit të burgos e të brengos. Zotit i kushtohë është ka qpak, dërsa zemrën dhe bindjen e ke diku tjetër, Urtësi nga historie e abdemit Kryesa e parë që e pena e cila është për caktimin e gjdo gjëje para se ato të egzistonin, e ndërsa abdemi u kryua i fundit dhe kjo për disa arsye. E para, përgatitja e shtëpis për para se të hyë e i që do të banoj në të. E dyta, a i ishte që limi për të cilin u kryuan qijet dhe toka, dielli dhe hëna, toka dhe deti. E treta. Mjeshtri më i mirë mbylli veprën e tij me pjesën më të bukur të saj, me thelbin e veprës së tij. E katërta. Kur eshtja gjithmonë të shtyn të dish se çka ka në fund. Ndaj edhe Musa i u tha magjistarve i pari. Hidhni në shesh çfarë doni të hidhni e njerëzit pasi panë se që bënë magjistarët, po prisnin gjdo të ndoftë të mëtej. E pesta, sepse Allahu i madhëruar, profetin, librin dhe popullin më të mirë, vendosi të adërgojë në kohën e fundit, sepse botën tjetër e bëri më të mirë se sa kjo botë, sepse fundin e bëri më të plotë se sa filimin. E, sa korë rodhi që kur ngjëli tha, le të dhe profeti tha, unë nuk dit le të zoj, dhe fjales Allahut, këtë ditë unë e përsosa fen tuaj për ju. E gjashta, Allahu bashkoj në kryimin e ademit atë që ka e kishte kryuar të shpërndarë në përbot, sepse njeri është një botë e vogël që ka brënda gjithë shfar ka bota e madhe. E shtata, a i është thelbi i kryesave, ndaj dhe që e përshtachme krijimi i ti në fund. E teta, Allahu me mirësin e ti krioj mjetët e jetesës dhe gjithë shka, për të cilën kishte nevoj njëriju dhe kështu akoma pa dalë në dritë gjithë shka ishte gati. E nënta, Allahu me krijimin e njëriju të në fund, donë të të tragon të vlerën dhe fisnikri në kësaj krijese para gjithë krijesave të tjera e një gjithë than, letë kryoj zotë yë në që të dëshiroj, a i nuk ka për të kryuar kryes më fisnike para ti se sa ne. Pas i Allah u kryoj ademin dhe i urdhëroj ëngjit, ti binin ati në seqde, doli në pa pozita e ti e lartë ndaj tyre për shkak të dijes dhe një urive që ati ju dhuruan. Kura demi ranë gjuna, ëngjit menduan se kjo pozitu u shvlerësua, dhe nuk e dinin se a i fshik brënda ti adhurimin e pëndesës. Kur Ademi u pëndua para Zotit dhe e shfaqi këtë formë adhurimi, atëhere e njët e kuptuan se Allah fshete krijesat e ti, se krete që askush nuk i di. Edhjeta, e dhjeta, duke qenë se Allah u e filloi krijimin e kësaj bote me penën, ishte mëse përshtachme që të mbyllte me krijimin e njëriut, sepse pena është vegle e dijesë, dhe njeriu është dietari. Për këtë arsye, Allahu u tregoi ëngjëve pozitën e lartë që kishte Ademi ndaj tyre, si dhe vlerën e dijes me të cilën Allahu e veçoi nga krijesat e tjera. Shikoj se si Allahu e falja Ademin para se ta zbriste në tokë. U tregoi ëngjëve për vlerën dhe pozitën e tij dhe e përmendi me nderi emrin e tij para se ta krijonte kur tha: Me të vërtetë që un do të çoj në tokë një më këmbës. Shikose si Allahu i dha këtë pozit dhe këtë para se të kryonte, si dhe e justifikoj atë para se të zbriste në tokë duke thënë, në tokë, a i që të do të justifikon para se të gabosh. Mas i dha formën a demit, e la para portës e gjenetit 20 vjetë, sepse a i që të do qëndron para portës e të dashurit duke pritur, Allahu e nëzori atë nga rruga e për ulsis, ku a i nuk ishte asgjë. Për të mos i pëlqyër vetja, ditën kur do të urdhëron të ëngjit t'i bini në seqde. Kur Ademi ishte akoma trup, iblisi i kalon të pran, habite prej ti dhe thoshte, ti je kryuar për diçkat madhe, nëse do të kem nën vete, do të shkatroj, por nëse do të kem bi vete, nuk do të bindëm. Dhe nuk e dinte se shkatrimi do t'i vinte prej ti. Iblisi pa një grumbull balte dhe në nëshmoj, por kur balta mori form, ati i hyri zilia, e kur në të u fry shpirti, atere sa nuk vdik nga smira. Dhe kur ushtrua qilimi i krenaris para ademit u shfaqen krijesat, dhe për para gjukacit që tha, më tregoni, dollën pa që than, dhe ne të madhërojmë ty. Por Ademi e pati fshehur më parë faktin dhe i mësoi. Dhe kështu ata përkulën kokat e padis mbi krahorën e pranimit. Me shoqërive të ëngjëve u dëgjua një zë i fuqishëm që thëriste për vlerësim. Bini në sejdë. Pasyrouni nga ngjyrat e pretendimit. Dhe ne të madhërojmë ty. Me ujin e justifikimit në enët e ne nuk kemi dije dhe kështu ata ranë në seqde me pastërtin e dorëzimit. Iblisi u më njanua dhe nuk ranë në seqde sepse ishte veti pa pastër dhe që e fëlliqur edhe me zhullin e kundrështimit pa pastërtie e ti nuk mund të më njanoj me antë pastërimit sepse ajo nuk i ndahet ati. Pas i ademi u përkrye, u tha, pa tjetër që duhet edhe një nishan në fytyrën e ati, që u tha për të bini në seqde, dhe gabimi që që shkruar për të ndodhi me qëllim që shenja a dhurimit ndaj Allahut të shfaqet me përullje. O Adem, nëse ajo kafsh do të lije pa papasoja, atër e zili do të kishin thanë, Si mbyllën sytë para njët të pangopur i cili nuk duron do të pangrën një pemë, nëse nuk do të kishe zbritur, nuk do të ishe njitur duke pëshpërirë dhe nuk kishin për të ardhur mesajet, a ka do një që lutet, dhe as era egojës a gjëruësit nuk kishte për qenë ajo që është, e pra duket qartë që ajo ka fshatë nuk që për përshka këtë pangopsis të ande. O Adem, e qeshura jote në gjenet ishte për ty, por e qara jote në këtë bot të përgjegjsis është për ne. Ate që krenaria ime e përullë, por mirësia ime e favorizon, as gje keqe nuk e mundon. Manteli krenaris meritohet vetëm me përulljen e trupit. Unë jam për ato zemrët përullura që përulljen për hatrin tim. Ajo kafshat nuk reshti së të munduari, sa më në fund edhe fmit e ti i smuri. Dhe i gjithi informuari e i buti u dërgoj i në duart e mjekve Te eksistences profetve. Nëse vjen të ju o njerëz u dhëzim prej meje, atere kush do që ndjek u dhëzimin tim, nuk do të humb e as nuk do të bjerë në mjeri me skamje. Dhe mjeku i këshiloj me ndalesa që të ruhen, me urdresa që të forcohen, me pëndes për të zbrazur për bërësit e këqinjë, e kështu ruhet shëndeti kur dëherë. O, mirë për atë që la pas dore urdrat dhe humbi forcen, u të regua i pakujdeshëm, nuk umbrojt dhe nuk e duroj hithësi në zbrazjes nga e keqja. E tani skeq shpret gjë tjetër dhe vdekjes, sepse së mundje që rëndohet, të tile ka përfundimin. Nëse ka deri, do të vinte në ndih, do të kishe ndjekur kshilat e mjekut dhe vetën do të kshëruet nga oreksi i tepërt, do të mundur të shijojë ushqime shumë të shijshme dhe kënaqësi pa të panumurta. Por avujt e gryksis ta veshën qartësinë e pamjes dhe mendove se burria është ta shesësh të ardhmen me paranë në dorë.